mirë shumë. Klas! Të gjitha jeshile! Mandova të dhe isha rrube pritës, e pritë që të... U të mëna duja të mërë. Erda të ja. Kom të keni, kom të keni. Gjuria kësa duket më ka letësuar dhe të fyrën. Shkoj shumë mirë. Shumë bukur. Ku ka ma bukur me pas gjelë për ta. Anderi shumë. Kras, pra ishko sa na bërë, na emocionove ka shumë sa mua më përlota. Harova që jam në një shfaqje televizive që kam shumë grim. Pjesa tjetër nuk ka rëndësi fare. Ti shkove me jeshile, po edhe po të kështë shkuar ndryshe. Aq bukur sa ke kërnduar, aq shumë emocione sa na ke falur. Të urojmë vetëm suksese. Shumë falënderit. Bravo, Kras. Anderi shumë. Arditi ka një mision tjetër.